Plaku ishte ulur në dy sheme, i mbështetur në murin e ndyrë të një tregu të vjetër, i mbuluar me një batanie të hollë që kishte parë ditë më të mira. Sytë e tij ishin të fundosur, të lodhur, sikur të mbartnin një mi histori që askush nuk donte t'i dëgjonte kurrë. Në dorë shtrëngonte një filxhan alumini të dëmtuar, me disa monedha që dikush i kishte lënë aty më shumë nga keqardhja se sa nga dhëmshuria. Dhe në anën tjetër të trotuarit, duke qëndruar me putrat fort në tokë, ishte një qen. Një bastun i madh, me lesh të verdh me njolla të bardha në bark dhe në hund, shikimi i tij i ngulur. Sikur ta njihte atë burr. Qeni nuk lëvizi, vetëm shikoi. Plaku ngriti kokën ngadalë, disi dobët, e shikoi kafshën, qeshi lehtë dhe uli përsëri sy. Ai mendoi se ishte thjesht një tjetër qen rruge, si ai i humbur në boll. Por qeni bëri një hap. Pastaj një tjetër. Dhe u ndal përsëri. Bishti ishte ulur, veshët ishin poshtë, por syt dukeshin sikur po bërtisnin diçka që goja nuk mund ta thoshte. Plaku e tërhoqi batanien më afër gjoksit, kolli, kruajti mjekrën dhe shikoi përsëri përreth. Këtë herë u desh pak më shumë kohë për ta parë. Kishte diçka në atë vështrim që më nguliti thellë në kujtesë. Por ai tundi kokën, duke u përpjekur të harronte. Kishte kaluar shumë kohë. Gjërat kishin ndryshuar. Njerëzit shkojnë, qenë qëndrojnë, ose anas jeltas. Nuk kishte më rëndësi. Por qeni nuk lëvizte nga vendi. Ai nuk lehte, nuk qante, thjesht qëndronte aty, sikur po priste që të ndodhte diçka. Një burr kaloi pranë dhe goditi me shelm një kanaçe pranë qenit, i cili as nuk lëvizi. Plaku pa. Ai e gjeti të çuditshme. Sepse qentë e rrugës tremben lehtë. Por jo atë. Ai vetëm shikoi. Firm. U ndal. Një zonjë kaloi aty pranë duke shitur karamele. Ai ofroi, Plaku refuzoi. Por pa pritur, ajo tha, ai qen ka qenë aty që nga mëngjesi, zotëri ai e kaloi gjithë ditën atje përpara, duke parë nga kjo anë. Plaku qeshi thatë. Ndoshta unë jam ai që nuat ushimin. Ajo buzëqeshi me siklet, u kthye dhe vazhdoi rrugën e saj. Ishte vonë pasdite kur qeni u shtri pikërisht aty në trotuar, përballë tij. Ende pa bërë zhurmë. Pa ju afruar. Vetëm shtrirë. Plaku mbështeti kokën pas murit dhe mbylli sytë për disa minuta. Kur e hapi, kafsha ishte ende aty. E njëjta pozë, e njëjta pamje. Dhe ishte aty, në atë moment të ngrirë në kohë, që Plaku ndjeu një dhembje në gjoks. Jo nga dhimbja. Si një suvenir. Për gjërat që zemra përpiqet t'i fsheh, por nuk mundet. Sepse kishte një kujtim të vjetër, të fshehur midis erës së shiut dhe zhurmës së putrave që vraponin në obor. Por ai nuk donte të kujtonte. Do të ishte më mirë të mos e bënte. Më mirë ta lëm të kaluarën aty ku ishte. Por qeni ishte ende aty. Firm. Ende. Duke kërkuar. Duke pritur. Plaku e tërhoqi batanien përsëri, shikoi lart në qiell dhe për herë të parë pas një kohe të gjatë një lot i ra. Jo për shkak të urisë. As për shkak të ftohtit. Ishte për diçka tjetër që ai ende nuk mund ta shpjegonte. Dhe qeni, nga ana tjetër, pshertiu. Sikur e kuptoi. Të nesërmen herët, Plaku u zgjua me diellin që i binte në fytyrë dhe kockat që i dhembnin nga të ftohtit. Batania mezi i ambulonte këmbët. Ai u shtriq ngadalë, si dikush që ka frikë se mos shpërthen brenda. Dhe para se t'i hapte sytë siç duhet, e ndjeu. Po më shikonin. Ai ngadalë e ktheu fytyrën nga trotuari. Qeni ishte ende aty. Duke u shtrirë. Në të njëjtin cep si natën e kaluar. Sikur të mos ishte larguar as për një minutë. Plaku pshertiu, kaloi dorën mbi fytyrë, kruajti hundën dhe bëri sikur nuk shite. Por e shihni. Qeni tani e kishte hundën mbështetur mbi putrat e tij dhe sytë e tij. Sytë e tij ishin ende të ngjitur pas tij. Nuk kishte gjykim. Nuk kishte asnjë pagesë. Vetëm një prani. I heshtur. Besnik. Lloji i pranisë sa që harrojmë se si është. U përpoq ta injoronte. Ai u ngrit ngadalë, mori kanaçen e shtypur dhe doli për të marrë atë pak që i ofronte dita. Një kuti dreke e skaduar. Një glënik ujë nga një shatërvan i thyrë. Një zoti të bekoftë që erdhi më shumë nga zakoni se sa nga mirësia.
Ai eci nëpër 3 rrugë, u kthye në 2 qoshe dhe u ndal në një qoshe me hije. Kur ai shikoi prapa, kafsha ishte aty, duke ndjekur nga larg. Jo të ngjitur së bashku, por bashk. Rrugën që vetëm ata që duan vërtet din ta ndjekin. Ai u ndal, vështroi. Edhe qeni ndaloi. Ai u ul. Asnjë lehje. Pa ecur përpara. Vetëm prita. Dhe kjo përsëritej për ditë të tëra. Kudo që shkonte plaku, shkonte edhe kafsha. Ai mbajti distancën, por nuk u zhduk. E prita që të flinte. Po prisja që ai të zgjohej. Ai shtrihej në krah, me trupin e përkulur, sikur ta fshihte nga bota. Dhe bëri sikur nuk e pa. Por unë pash. Dhe e ndjeva. Deri një pasdite, kur dielli po shkëlqente shtrembër mbi murin pas sheshit, plaku ishte ulur në një stol cimentoje. Isha i lodhur. Jo të ecjes, por të kujtuarit. Dhe qeni u afrua më shumë se zakonisht. Ngadalë. Si dikush që kërkon leje për të ekzistuar. Plaku shikoi me bisht të syrit. Kafsha ja shtypi hundën këmbës. Vetëm kaq. Një prekje. I ngrohtë. Gjallë. Plaku i mbylli syt. Dhe për një sekond, ai u kthye pas në kohë. Më kujtoi një obor të shtëpisë. Të një djali të vogël që vrapon me një qenush nga pas. E të qeshurës. Zbathur. Dhe një premtim i marrë që bëri një ditë, nuk do të lë kurrë pas. Ai i hapi syt përsëri. Qeni tani ishte shtrirë aty, i ngjitur në stol. Plaku i zgjati dorën. Lëkura e hollë dhe e dridhur. Ai u mbështet ngadalë në kokën e tij. Palltoja ishte e butë. Më i pastër nga sa e imagjinonte. Dhe qeni i mbylli syt. Sikur për të thënë faleminderit. Si dikush që kupton gjithçka pa thënë asgjë. Që nga ajo ditë, të dy filluan të ndanin atë pak që kishin. Buka e mbetur. Qoshja e hijes. Heshtja e netëve. Qeni nuk u largua kur nga ana e tij. Dhe plaku, pa e pranuar fare, filloi ta priste çdo mëngjes. Njerëzit që kalonin andej filluan ta vinin re. A është qeni i tij? Pyetën ata. Por askush nuk u përgjigj. Sepse nuk ishte çështje pronësie. Ishte nga shpirti. Ishte një ribashkim që vetëm ata të dy e dinin rëndësinë e tij. Dhe kështu, pa e kuptuar askush, të dy u bën një. Sikur të kishin qenë gjithmonë. Atë mëngjes ishte më i ftohtë se zakonisht. Plaku nuk u ngrit më aq shpejt. Duart e tij po dridheshin më shumë, frymëmarrja e tij ishte sipërfaqësore. Ai flinte i mbështetur në murin e një fure buke të mbyllur, dhe kur doli dielli, qeni ishte tashmë aty, i shtrirë pranë tij, i ngjitur pas tij, duke u përpjekur të ngrohej me trupin e tij. Ai nuk tha asgjë. As qeni nuk e bën. Por aty pati një shkëmbim që nuk kishte nevojë për fjalë. Qeni i lëpinte duart her pas here, sikur të ndjente se diçka nuk ishte në rregull. Dhe plaku mbylli syt, duke u përpjekur të harronte dhimbjen në gjoks, të ftohtin në këmbë, boshllëkun e ditëve të tij. Ishte më i dobët. Nuk po ankohesha, por trupi im po kërkonte armëpushim. Ecja më pak. Ai foli më pak. Dhe qeni është edhe më afër. Ai nuk lejoi askënd t'i afrohej. Një burr u përpoq ta shtynte plakun nga trotuari dhe qeni u hodh përpara me një ulërim të ulët e të fortë, pa hezitim. Burri u tërhoq prapa i frikësuar. Dhe aty, plaku e shikoi kafshën sikur të po shikonte një engjëll të maskuar. Atë ditë, të dy qëndruan në një cep të sheshit, plaku i mbështjell me një batanie, qeni i shtrirë me kokën në prerë. Ata qëndruan ashtu për orë të tëra. Njerëzit kalonin, shikonin, murmurisnin, por askush nuk ndalonte. Vetëm një djalë, duke shitur karamele, ju afrua dhe i zgjati një bukë. Plaku e falenderoi me sy, dhe djali buzëqeshi dhe u largua. Qeni nuk hëngri. Ai e shtypi hundën pas gjoksit të plakut dhe qëndroi aty, i palvizshëm. Plaku ngadalë e kaloi dorën mbi kokë dhe pëshpëriti. Ende e mban mend, apo jo? Edhe unë. Një lot i rrjedhi nga bishti i syrit, por ai bëri sikur ishte thjesht erë. Kujtesa u rikthye me forcë. Ai e kujtoi ditën kur ju desh të largohej, kur humbi shtëpinë, punën, gjithçka. Dhe ju desh ta linte qenin te fqinji. Ai tha se do të kthehej, por nuk u kthye kurrë.
Jeta po bëhej më e ndërlikuar. Age mbërriti pa kërkuar leje. Dhe në mes të qytetit të madh, ai u bë thjesht një fytyrë tjetër e harruar në turm. Por qeni nuk harroi. Në një farë mënyre, ai e gjeti atë. Edhe pas kaq shumë vitesh, ai e gjeti atë, ashtu, ulur, të lodhur, pothuajse të padukshëm. Dhe që atëherë, ajo nuk u largua kur nga krahët e tij. Atë pas dite, plaku u përpoq të ngrihej, por ra në gjunjë. Qeni le, vetëm një herë, por me zë të lartë. Një zotëri vrapoi drejt tyre. Ai e ndihmoi plakun të ulej përsëri. A është gjithçka në rregull, zotëri? Plaku pohoi me kokë, por e vërteta është se nuk ishte. Trupi nuk e shoqëronte më shpirtin. Isha në fund të radhës. Por ai nuk tha asgjë. Ai vetëm e përkëdheli qenin dhe i mbylli syt përsëri. Qeni ja lëpinte ballin. Qëndroi aty. Firm. I heshtur. Si gjithmonë. Dhe në fund të asaj dite, ndërsa qielli filloi të ndryshonte ngjyrë, kushto që kalonte pranë sheshit pa një skenë që askush nuk mund ta injoronte, një burr të moshuar e të lodhur, me kokën varur anash dhe një qen të shtrirë në prerin e tij, duke e mbrojtur, duke pritur, duke e kuptuar. Dhe heshtja. Fliste më fort se çdo gjë tjetër. Mëngjesi atë ditë vonoi pak derisa të agonte. Duket sikur edhe dielli ishte zgjuar më ngadalë. Plaku nuk u ngrit. Ai qëndroi aty, i mbështjell me të njëjtën batanie, duke shikuar në hapësirë me sy të fundosur. Qeni qëndronte i ngjitur pas tij, sikur të dinte se nuk mund ta lëshonte as për një sekond. Njerëzit kalonin dhe shikonin, por nuk e gjenin më të çuditshme. Ata që jetonin afër e dinin tashmë, ai qen ishte i tij. Jo duke pasur një jak apo një emër të shkruar në një pllak, por një shpirt. Një lidhje që nuk mund ta shpjegosh dot. Dhe tani, më shumë se kur, mund të shije se qeni e dinte. Ndjeva. Plaku merrte frym më ngadalë. Lëkura dukej më e zbeth. Syt gjysmë të humbur. Por ai prap buzëqeshi ndërsa koka e qenit mbështetej ngadalë në barkun e tij. Ai kaloi dorën e tij të dridhur mbi gëzofin e kafshës dhe murmëriti disa fjalë që askush nuk mundi t'i dëgjonte. Ndoshta po kujtonte diçka. Ndoshta po përpiqej të thoshte lam të mirë në heshtje. Qeni nuk do ta lëshonte. As për të ngrënë e as për të pirë. Dhe kur dikush i afrohej shumë, ai ngrihej ngadalë, pa rënkuar, thjesht qëndronte në mes duke e mbrojtur. Sikur do të thoshte, lëreni të qetë. Ai po ikën. Atë pas dite, qielli u bë i vrenjtur. Një erë e ftohtë frynte përmes pemëve në shesh. Plaku mbylli syt për disa minuta dhe qeni ngriti kokën dhe filloi të nuhaste ajrin. Ai shkoi në një cep, mori një copë kartoni me gojë dhe e tërhoqi ngadalë anash, sikur donte ta mbronte edhe më shumë. Ai u shtri përsëri dhe këtë herë e vendosi hundën pikërisht mbi gjoksin e plakut, duke i ndjerë rrahjet e zemrës. Koha dukej sikur po ngadalsohej. Një heshtje përfshiu gjithçka. Plaku hapi syt dhe shikoi qenin. Ai u përpoq të buzëqeshte. Ai u përpoq të thoshte diçka, por vetëm një përshpëritje doli. Ajo ja kaloi dorën mbi hund me dashuri dhe la një lot të rrifte. Vërtet u ktheve. Tha ai me butësi. Qeni i mbylli syt, sikur të kuptonte çdo fjalë. Dhe ai qëndroi aty, i palvizshëm. Plaku e ktheu fytyrën nga qielli dhe shikoi rreth. Ai mori frym thellë. Duket e lehtë, por mbart një trishtim që vetëm koha mund ta kuptoj. Dhe qeni. Ndjeu ai. Ndjeva sikur po vinte fundi i diçkaje. Dhe prap, nuk doli. Qëndruan së bashku. Firm. I heshtur. Ndërsa filloi të binte nata, qeni u ngrit përsëri. Ai ju afrua një vajze që po kalonte duke shitur lule dhe i tërhoqi cepin e palltos. Vajza shikoi, e gjeti të çuditshme, por e ndoqi. Kur e pa plakun të shtrirë, e kuptoi menjëherë. Ajo mori një lule të bardhë nga shporta dhe e vendosi në dy sheme pranë dorës së tij. Qeni u shtri përsëri. Asnjë lehje. Vetëm duke kërkuar. Dhe atë natë, ndërsa qyteti vazhdonte të lëvizte, ndërsa makinat kalonin, ndërsa bota rrotullohej pa u ndalur. Një plak dhe një qen ndan heshtjen, lamtumirën dhe pakën që kishte mbetur. Pa thënë. Pa qarë. Vetëm duke qenë aty. Dita agoi e ftohtë dhe pa ngjyrë.
Sheshi ishte bosh, vetëm disa pëllumba që ecnin në tokën e lagësht. Plaku nuk lëvizi. Isha shtrirë në të njëjtën mënyrë, me batanien e tërhequr deri në gjoks. Qeni, pikërisht aty, i shtrirë gjithashtu, por me sytë hapur. Nuk u pulsua. Nuk po merja frymë shpejt. Unë vetëm e shikova. Koha kalonte dhe askush nuk e vinte re. Ata që kalonin aty pranë menduan se ai ende po flinte. Por qeni e dinte tashmë. Që para se të linte dielli, ai e ndjeu tashmë atë. Gjoksi i plakut nuk ngrihej më. Dora ishte e ftohtë. Dhe aroma. Aroma ishte ndryshe. Ishte fundi. Qeni nuk qau. Ai thjesht vuri hundën në dorë, sikur donte të zgjohej. Sikur të thoshte, unë jam këtu. Dhe qëndroi aty. Orë. Pa u larguar. Pa bërë zhurmë. Një heshtje aq e fortë sa edhe zogjt heshtën. Kur personi i parë e vuri re, ai erdhi ngadalë. Ai e thiri qenin. Ai nuk u përgjigj. Ai thiri përsëri. Asgjë. Ai u afrua dhe e pa. Plaku po ngrinte. I zbeth. Lulja e bardhë ende pranë dorës. Dhe qeni. Ende aty. Shpejt njerëzit u mblodhen. Disa hoqën kapelat. Të tjerët ulën kokën. Por askush nuk guxoi ta largonte qenin. Ishte sikur ai ishte pjesë e saj. Sikur ai të ishte ajo që kishte mbetur nga historia. Stafi thiri një ambulancë. Ata thirrën policin. Madje thirrën edhe një gazetar. Por askush nuk arriti ta nxirrte qenin që andej. Kur ata provonin, ai gromërinte butësisht. Jo për të lënduar. Por sikur donte të thoshte, prit edhe pak. Ata u larguan. Dhe ai qëndroi. Ai e kaloi gjithë ditën shtrirë. Ai u ngrit vetëm kur trupi u mor me vete. Ai e ndoqi makinën nga pas ngadalë, sikur donte ende ta mbronte atë. Dhe kur mbërritën në varreza, ai ishte aty. Ulur. Duke pritur. Në funeral, qeni qëndroi pranë arkivolit. Njerëzit po qanin. Disa as nuk e njihnin plakun, por gjithsesi qanë. Sepse nuk ishte thjesht një trup që po largohej. Ishte një histori. Një ribashkim që nuk zgjati shumë. Një dashuri që i ka mbijetuar kohës. Pas varrimit, ata u përpoqën ta merrnin qenin. Një burr tha se mund të adoptonte. Një zonjë ofroi ushqim të mbuluar. Por ai nuk donte. Ai u largua. Ai u kthye në shesh. Për të njëjtën bankë. Në të njëjtin vend ku ai shtrihej me plakun për herë të fundit. Dhe aty qëndroi. Ditë pas dite, ai shfaqej në të njëjtin cep. U ula. Shikova qiellin. Toka mbante erë. Ndonjëherë ai ulërinte butë, sikur të thërriste dikë që nuk do të kthehej kurrë. Ndonjëherë shtrihesha mbi karton, siç bëja dikur. Por gjithmonë i heshtur. Gjithmonë vetëm. Fëmijët e lagjes filluan ta quanin rojtar. Ata thanë se ai kujdesej për shpirtin e plakut. Kjo po priste një xhiro të fundit. Dhe kushto që e pa, nuk e dyshoj. Sepse ka dhimbje që nuk bërtet. Ekziston një mall që nuk ka nevojë për fjalë. Dhe ka dashuri që, edhe pas vdekjes, vazhdon të rri ulur në trotuar, duke pritur dikë që është larguar tashmë. Qeni nuk fjeti më kurrë askund tjetër. Ai nuk i le më kurrë askujt. Thjesht qëndroi aty. Besnik. I heshtur. Dhe kushto që kalonte pranë mund ta ndjente atë. Ishte sikur edhe plaku të ishte ende aty. Në erë. Në stolin bosh. Në shikimin e lodhur të qenit. Sepse disa histori nuk mbarojnë me vdekjen. Ata vazhdojnë. Ajo që mbetet. Në atë që reziston. Në atë që e do deri pas fundit. Dhe ai. Ai nuk ishte kur vetëm një qen. Ishte përqafimi i fundit. Prania e fundit. E vetmja gjë e sigurt është se plaku, edhe pse jetonte në rrugë, nuk ishte kur vërtet vetëm.